Ditëlindja e Diorit. Unë dhe Konata jena të zbukuru vendin Diorit për ditëlindje. Në fakt jena shumë klodhë, na ishte ora 1 nas, por mirë që ishte Big Brother, dhe ishim të pa Big Brotherin. Dhe vazhdojmë me zbukuru vendin që Diori me gjetë natë, nga që kam su me ecë, thame pse jo me ja ba një diçka të bukur edhe më pa reagimin e tij. Unë kam për link të ditë dhe pra ne nuk e kena ba një diçka të madhe sepse nuk jam shumë në Terezi, por mirë që nuk isha të i ba vetëm sepse nuk do kisha mujt kur me përfundu. Këto herë janë ato vendosë se si me ja lan këtë happy birthday sepse nuk na duk shumë e bukur me i lan të tanë bashkë. Dhe thame me nda si që ishte të letra aty. Ishte dhe visi dhe dhe të mund thoni pse që kanë një mu, këtë gjë mund të them edhe unë, por i kishim për zbukurim sepse nuk doshin mu lodhë. Tonë kjo në fakt nga ka zgjatë deri në orën 2:30 në qoftë se nuk gabohem. Ta pjesën se si ka reagu Diori do ta keni te videoja tjetër. Një këshill nga unë mos i merrni këto tollmbaçe që kanë gjana mrend kur ke fëmijë të vogël sepse janë skandal, ne na shpun direkt. Dhe kështu ishte përfundimi në orën 2:30. Atë në cip ka pas edhe dhurata, kam harru me i marrë, por në foto në Instagram i kam tjerë. Shifeni part 2-shin, bye!